Me propozim të kryeministrit Edi Rama, në kuvendin e Shqipërisë do të depozitohet brenda disa ditëve një nismë ligjore për amnistinë grave të përgosura. Për hartimin e draftit me të gjitha modalitetet, kriteret dhe kategoritë që do të përfitojnë, është ngritur një grup pune në Ministrinë e Drejtësisë. Në mbledhjen e fundit të konferencës së kryetarëve të datës 8 nëntor, ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali informoi kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi për nismën e amnistisë dhe fazën në të cilën ndodhet. Ndërkaq kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi kërkoi qeverisë që këtë ndjeshmëri të mos e ketë vetëm për gratë. Paraprakisht mësohet se do të lirojnë nga burgu të gjitha gratë e dënuara për vepra të ndryshme penale, të cilat kanë mbushur moshën 55 vjeç. Gjithashtu, pritet të përfitojnë nga amnistia gratë e burgosura, të cilat janë dënuar deri në 3 vjet burg, si dhe ato që u kanë mbetur më pak se 3 vjet kohë për të vuajtur dënimin. Po ashtu pritet të përfitojnë edhe gratë të cilat kanë fëmijë të mitur. Megjithatë, një amnisti e përgjithshme për të gjitha gratë është e pamundur për shkak të parashikimeve ndaluese në Kodin Penal. Legjislacioni parashikon një grup veprash penale, autorët e të cilave nuk mund të përfitojnë kurrë amnisti, pavarësisht gjinisë. Në fillim të vitit 2017, Kuvendi ndryshoi Kodin Penal, duke zeruar vepra penale, të cilat nuk amniston kurrë, duke përfshirë vrasjet.